Si rezultati i departimit dhe përhapjes së kësaj pandemie, është krijuar gjendja e jashtëzakonshme edhe në shtetin tonë. Kjo tani më është fakt, pavarësisht e shpallëm ne formalishtat apo jo. Mjafton të shohësh fshatrat e qytetit tona, mbylljen e shkollave, ndaljen e prodhimit, mbylljen e tërë veprimtarive të shërbimit, dhe shumicën e aktiviteteve tjera socio-ekonomike. Por, ajo që na obligon të gjithë ne në këtë situatë, është veprimi ynë që sa më shpejt të ndihmojmë vendin dhe vetveten që t'i kthehemi normalitetit. Kjo është përgjegjësi në rend të parë e qeverisë, pastaj e gjithë neve. Ne e dim që dëmi akut është shëndetësor, por edhe socio-ekonomik. Dhe ky dëm mund të lokalizohet dhe kontrollohet nëse veprojmë mençur dhe të vendosur si shtet dhe shoqëri. Në të kundërtën, pasoja do të jenë edhe më të rënda. Me qenë se në Kosovë numri i të prekurve me virusin COVID-19 po rritet, masat ekstreme janë të domosdoshme. Duhet të veprojmë sa nuk është bërë vonë. Për qytetarët, për ekonomin, për të ardhmen dhe shtetin tonë. Jemi në një situatë kur banorët e Bitis, Klinës dhe të Malisheves janë të izoluar në karantinë. Përderisa edhe në Podiev dhe në kryeqendrën e Republikës sonë, tani më kemi të prekur. Por, kujdesi dhe ndihma e qeverisë për këto komuna, nuk është ai i duhuri dhe mbështetja nuk është fare e mjaftueshme. Rrjedhimisht, përballimi i tyre me këtë gjendje është duke u bërë i vështirë. A ka dikush iluzione se kjo situatë me përhapjen e virusit nuk përshkallëzohet nëse nuk marrim masa si shtet ekstreme? Është në dorën e deputetëve që të vendosin për ta kaluar dekretin për shpalljen e gjendjes së jashtëzakonshme. Por, edhe vetëm një jetë nëse arrim ta shpëtojmë, i avlen një vendim i tillë. Nuk është koha për protagonizëm politik. Prandaj, Partia Demokratike e Kosovës do ta mbështet idenë për shpalljen e gjendjes së jashtëzakonshme në tërë vendin. Masat që qeveria ka marrë deri me tash karshi për balljes me pandemin, për fat të keq, nuk kanë qenë të mjaftueshme. Dhe ne jemi të shqetësuar me rolin e qeverisë në tërë këtë situatë, sepse me pavësinë e saj menaxhuese dhe nënvlerësimin, mund ta përkësoj edhe me tutje gjendjen për qytetarët tonë. Mos kontrolli i rrept i të gjitha tyre që vinë nga vendet e prekura nga virusi COVID-19, është gabim fatal. Neglizhenca e qeverisë për të vepruar më njëherë për vendosjen e tyre në karantinë përbën rrezik të madh për qytetarët tonë. Mos aplikimi i testeve agresive për të identifikuar të prekurit me virus të ardhën nga vendet me rrezik të lartë e që do të ndikon të drejt për drejti në parandalimin e përhapjes së virusit, është tregus i një menaxhimit të keq që po i bëhet tërë kësaj çështje. Kemi veprime pasive në luftimin e tij pra, por jo edhe në parandalimin e kësaj smundje përgatësisht të prekurve të cilët po vinë çdo ditë. Përveç shqetësimit për shëndetin publik, tashmë kanë filluar edhe shqetësimet e tjera për qytetarët tonë. Po flasë për brengat e ekonomisë dhe bizneseve tona, të cilët janë duke u injoruar nga kjo qeveri. Këto biznese, këta njerëz, janë njerëz tonë të Republikës së Kosovës dhe ata nuk duhet qeveria të i lë pa përkrahje, si që pëndodhë aktualisht. Në këtë moment, përveç shëndetit, sektori më i rrezikuar padyshim është sektori privat, pundhënësi më i madh në Republikën e Kosovës.
Në mungesë televizjes, njerëzore dhe madhrave, bizneset private rrezikojnë që të kenë mungesë të qarkullimit në këtë fazë, duke rrezikuar qindra mira vende të punës, por rrezikojmë drejt për drejti edhe furnizimin. Është e domosdoshme që qeveria e Kosovës të ofrojë një program stimulus financiar të menihershëm për sektorin privat, për të siguruar dhe garantuar se qytetarët e Kosovës nuk do t'i humbin vendet e tyre të punës dhe mbi të gjitha që në fund të muajit të punësuarit në sektorin privat të kenë pagat e tyre. Gjithashtu, masat e propozuara për sektorin bankar nga qeveria e Kosovës janë të pamjaftueshme, duke dëmtuar rënd qytetarin, biznisin, por edhe vetë bankat komerciale. Bankat duhet të ofrojnë riprogramim të kthimit të kredis për gjithë qytetarët dhe bizneset në vendin tonë. Qeveria, zbashku me Bankën Qendrore dhe bankat komerciale, duhet të ofrojnë një hapësirë më të madhe sigurie, sidomos për sektorin privat. E qeveria, kjo është më kryesore, duhet të siguroj bankat komerciale se do ta kenë përkrahjen e qeverisë. Po ashtu në këtë ndërmarrje e cila është shumë e rëndësishme. Është më rëndësishme që Ministria e Financave të bëjë pagesat për gjithë operatorët ekonomik që janë kontraktuar për të siguruar që ekonomia jonë vazhdon të stimulohet. Është edhe një situatë tjetër që kërkon vëmendjen tonë si shoqëri dhe si shtet, largimi i investitorëve amerikan nga Republika e Kosovës, ndalja e programeve investuese në Republikën e Kosovës në mileniumin e shekullit nga qeveria amerikane, nga protagonizmi i anti-amerikanizmit të kësaj qeveria është vërtet duke dëmtuar dhe rrezikuar Kosovën pa aq sa koronavirusi në aspektin afatmesëm dhe afatgjatë edhe më rëndë.